Tani, gjithsyë vesh, pyesim si u njohët ju të dy, o Zoti madh, si ndodhi ajo njohje që ku të ra ky fat? Në fakt aty ku i ra ky fat? Dgjoj, nëse pyetem unë i ka ra fatin 100 mijë herë, më shumë aty se mua. Po nëse pyetem unë, ai ka fat. Burra me parë gjën këtë ditë. Po, pasa dush. Mirë, tash ti ta tregoj se ku jemi, njoftu në një ishull, në ishullat Caribbean Islands. Në Karibe. Caribbean. Ha legjit shkon atë. Tash. Besoj me kredi shkohet. Po, da, xhirë kredia ke banka. Si mbyllin 15 ditën, po. Po, në fakt, unë isha me shokun tim matë mirë, që është grek, edhe me familjen e tyna. Burin atë kohë ishte me një grupë shoqëria. Faj sekund, ke taku burin tënë dhe ke qenë me i shok tënë? Po, shoku im. Po, filloj mirë. Si, so. Vazhdoj. Po, ne imi njerëz internacional. E, kuptoj, e kuptoj. Edhe aty në restoran ishte një vajzë në tavolinën e burrit, tani, në atë kohë djalit, edhe erdhi edhe në përshëndetja, ishte stiliste që punoi me një shtëpi mode Isabel Marant. Edhe unë nisha prej revistave që i bësha në atë kohë në Paris, edhe ajo erdhi edhe tha, oh, ishte dita pas vitit së ri, 2010, edhe ajo tha, qa po bëni qa rrë, e thëmë hiqë këtu vetëm po flasim për New Year's Eve Goals. Zdi si thoni ju këtu, kur ndjek vit i ri që bën një... Po. Në rregull. Po, po. Edhe një nga kjo është ajo që unë isha single për sa vite, edhe doja të gjeja një trim, një burë, dikon që t'ja nap zemrën shpirtin, dhe ndoshta t'ja nisim një familje. Më fazi, po t'pysa vjeç që ishin në këto momente të 24. 24 vjeç. Atyre vendosi që duhet të... Po se unë ja kam nisë heret, në moshën 15 veçare kam dalë për shpijet edhe ndjeka karjerën për 10 vit këshu, maksimalisht edhe spat ta pak sa. Edhe në këtë kohë, e shof këtë tavolinën që po qohën këta njësë edhe shof këtë djalin që ishte 2 metra. Burin. Burri. Edhe thash, o bo bo. Edhe ajo në atë kohë për para thabi, hajde ta prezentoj një djal, jo thëmë, se jam me familje të shokut edhe zdu. Mirë po ata ikën nga restorani, mirë e shof burin ka kthehet në këtë kohë. Kthehet mrapat me atë vajzën edhe drejt të tavolina jonë edhe vjen edhe thot, kështu edhe dorën edhe shoku im kësen për paran. Oh my God, it's Sam! Kështu i bën, e nifte edhe thot, unë jam grek, i thot burit tim, ai njeri që ti ka kujdes lokalet, është greke, gjithë familje është këtu edhe hajde. Mi ku ngeli të përshëndes babën, nanën, shoku, vllau, bla bla bla, dhe në fund fundit sillet ka unë dhe thot, I'm Sam. Edhe unë i thon përshëndetje, I'm Emina. Dhe më këshu, dhe thot, you're Greek, je greke, edhe unë plot gjaku më zihe tashmëran, nëse jam patriot, edhe i bëj, no, why? E më këshu njeri edhe më thot, po, because you smell like feta cheese, po të vjen ira djath, edhe u sjetë dhe iku. Jemi njoftu.